Kjo shikon si ekipin e katërt që do të shkojë në play-off. Kemi ekipin e Dinamos, që ka një ndeshje më pak se Tirana, e cila aktualisht është në vendin e katërt, por gjithashtu edhe Skënderbeu. Në fakt, po hidhja një sy kalendarit skuadrës së Tiranës dhe i ka të gjitha ndeshjet shumë vështira, me skuadra që kalendar ferri. Lojë për objektivat, duke filluar që nga derbi, pastaj do të luajë me Vllaznin, do të luajë me Laçin, ekipe që ja kanë bërë gjithmonë vështirë skuadrës së Tiranës. Dinamo në shoh, siç e thash pak më parë, disi të pjekur në lojë, mbetet për të parë çfarë do të bëjë nesër, nëse e kalon me sukses edhe derbin, atëherë është e shoh më të avantazhuar për të qenë në katërshë. Megjithatë, Tirana është gjithmonë Tirana edhe do të luftojë deri në fund për të qenë.